Tashmë kur jemi vetëm një orë para mbylljes së vendvotimeve në nivel vendi, të dhënat e mbledhura nga vëzhguesit tanë në teren tregojnë që këto zgjedhje po karakterizohen nga një dalje dukshëm me ulët e qytetarëve krahasuar me zgjedhjet parlamentare të fundvitit të kaluar, ndonse procesi i votimit si i tillë është në përgjithësi duke u zhvilluar në mënyrë të qetë dhe pa probleme serioze cilat do të mund të kishin ndikim në integritetin e zgjedhjeve. Sipas raporteve të vëzhguesve tanë, deri në ora 17 kanë votuar rreth 29% e qytetarëve me të drejtë vote, që është rreth 10% më pak, ose thënë ndryshe qerek më pak votues, që i bie në terma edhe më praktik rreth 200.000 votues më pak se sa në të njëjtën periudhë kohore në procesin parlamentar të zhvilluar gjatë dhjetorit të vitit 2025, kur pjesëmarrja në zgjedhje në periudhën e njëjtë ishte afërsisht 40%. Megjithëse mbetet për tu parë se sa do të jetë mobilizimi i votuesve në orët e fundit të votimit, trendi aktual tregon për interesim dukshëm më të ulët. Sa i përket shpërndarjes rajonale të pjesëmarrjes, komunat me shumicë serbe vijojnë të mbesin dhe të regjistrojnë nivelin më të lartë të daljes me rreth 42%, ndonse edhe kjo është gati sa 2 fishi më i ulët se sa në zgjedhjet e vitit të kaluar. Pas komunave me shumicë serbe, rajoni i Prishtinës renditet i dyti me dalje prej rreth 33%, derisa në anën tjetër pjesëmarrja më e ulët në këto zgjedhje është raportuar në rajonet e Gjakovës dhe atë të Prizrenit me përkatësisht 23 dhe 24%. Përkundër pjesëmarrjes më të ulët në zgjedhje, procesi zgjedhor deri në këtë fazë sipas vlerësimit të DNV-s po administrohet pa incidente serioze që kanë ndikim potencial në zhvillimin normal të procesit të votimit. Një nga gjetjet më domethënëse të këtij procesi zgjedhor vazhdon të jetë rënja e ndjeshme e votimit me asistencë, me që deri në ora 17, vëzhguesit tanë kanë raportuar se vetëm 0.2% e votuesve me të drejtë vote kanë votuar me asistencë, nivel ky dukshëm më i ulët krahasuar me proceset paraprake zgjedhore. Të dhënat e mbledhura nga vëzhguesit në teren tregojnë po ashtu se zbatimi më rigoroz i procedurave nga ana e stafit zgjedhor, por edhe kërkesa konsistente për dokumentacion mbështetës për votuesit me asistencë janë 2 prej arsyeve kryesore që kanë prodhuar si efekt të drejt për drejt kufizimin e keqpërdorimeve potenciale të votimit me asistencë. Në mbi 65% të vendvotimeve në nivel vendit, komisionerët kanë kërkuar në çdo rast dokumentet mjekësore nga qytetarët, derisa në 45% të vendvotimeve këto kërkesa kanë qenë të shprehura edhe në përmasa më të mëdha. Madje vlen të përmendet që në gati gjysmën e vendvotimeve në nivel vendi, edhe nëse votuesit kanë insistuar që të votojnë në mungesë të dokumentacionit mbështetës, kjo nuk është lejuar nga ana e komisionerëve. Sa i përket fenomenit të votimit me asistencë, pjesa më shqetësuese e këtij fenomeni mbetet fakti që rreth 78% e votuesve që kanë kërkuar të votojnë me asistencë janë gra. Në 6% të vendvotimeve janë evidentuar raste kur votimi me asistencë nuk është regjistruar në librin e votimit, ndonse në raste tepër të izoluara. Problemi më i shprehur administrativ gjatë procesit të votimit deri më tani vazhdon mbetet paraqitja e votuesve në vendvotime jo adekuate ose vështirësitë e tyre për ta identifikuar apo gjetur qendrën përkatëse të votimit. Raste të tilla janë raportuar në 65% të vendvotimeve në nivel vendi. Në disa zona, sidomos në rajonin e Prishtinës dhe atë të Pejës, janë evidentuar raste të shumta të votuesve kur kanë hasur vështirësi në gjetjen e vendvotimit që kanë qenë të shprehura deri në 30 raste për vendvotim. Sa i përket votimit me dokumente të pavlefshme, vëzhguesit e demokracisë në veprim kanë evidentuar raste të identifikimit me dokumente me afat të skaduar në rreth 1/4 e vendvotimeve në nivel vendi, sado që numri i këtyre rasteve për vendvotime mbetet i kufizuar. Fotografimi i votës në anën tjetër vjen të mbetet fatkeqësisht i pranishëm edhe në këto zgjedhje,
Deri në ora 17, vëzhguesit tonë kanë raportuar për rreth 25 raste të fotografimit të votës, që si problematik ka qenë e hasur në rreth 4% të vendvotimeve. Demokracia në veprim rikujton që kjo praktikë cënon fshëtsinë e votës, është e dënueshme dhe krijon hapësirë për forma të ndryshme të ndikimit të papërshtatshëm mbi votuesit. Sa i përket incidenteve serioze, rastet më serioze të raportuara gjatë ditës, përveç rasteve të fotografimit të votës, ndërlidhen me përpjekje apo tentime individuale të votuesve që të votojnë në emër të personave të tjerë, kryesisht familjarëve të tyre, që si raste janë adresuar në mënyrë të menjëhershme dhe profesionale nga ana e zyrtarëve policorë. Për fund, nëse trendi aktual i pjesëmarrjes vazhdon deri në përfundim të procesit zgjedhor, këto zgjedhje mund të jenë zgjedhje që shënojnë një nga nivelet më të ulta të pjesëmarrjes në zgjedhje parlamentare për gjatë viteve të fundit. Për këtë arsye, demokracia në veprim u bën thirrje të gjithë qytetarëve që ende nuk e kanë ushtruar të drejtën e tyre të votës, të shfrytëzojnë minutat e mbetura për të ushtruar këtë të drejtë. Çdo vot ka absolutisht rëndësi dhe pjesëmarrja në zgjedhje për te qenit një e drejtë themelore është mënyra kryesore e mbase edhe vetme përmes së cilës qytetarët ndikojnë në drejtimin e vendit dhe në legitimitetin e institucioneve që pritet të dalin nga këto zgjedhje. Për konferencat e radhës të DNV-s, e sidomos ato për publikimin e rezultateve, do të njoftoheni me kohë. Nëse keni ndonjë pyetje,